20.000 fëmijë në vit do të marrin mësim në shkolla digjitale tek Piramida e Tiranës. Kështu ka deklaruar kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj në mbledhjen e radhës së këshillit bashkiak, ku sqaroi se vetëm 14% e ambienteve të piramidës është dhënë me qira për bizneset. Tani këto 14% paguajnë që gjithë fëmijët e Tiranës të majtë dhe djathtë t'i kenë falas kurset. Se kursi vet kushton 150. Raporti më duket jashtëzakonisht i favorshëm. Duke u ndalur te projektet e radhës që pritet të zbatohen ish muzeu i diktatorit, Veliaj tha se janë marrë dy angazhime të reja nga fundi shqiptaro-amerikan. Nga mosha 18 deri 22 ne do të bashkunojmë me Ecole Carandë, që është shkolla 42 e Francës. Për mbi 22 plus do të bashkunojmë me Plug and Play nga San Francisco. Veliaj bëri të ditur se së shpejti në kryeqytet do të nisë aksionin për pastrimin e rrugëve nga mjetet e braktisura me qëllim lehtësimin e trafikut. Në fund, Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi vendimin për dhënien e ndihmës ekonomike për familjet në nevojë, atë të trajtimit të subvencionit të qiras të disa familjeve, si dhe bonusin e qiras për familjet që preken nga disa projekte infrastrukturore në Tiranë.